Kryeministri i vendit Edi Rama teksa ka folur në takimin e 4 të vendeve të Energy Charter, ka thënë se Shqipëria është duke punuar për krijimin e tregut të aksioneve të energjisë. Kryeministri i vendit Edi Rama teksa ka folur në takimin e 4 të vendeve të Energy Charter, ka thënë se Shqipëria është duke punuar për krijimin e tregut të aksioneve të energjisë. Ai ka cilësuar si shumë të domosdoshëm këtë iniciativë, sa kohë që Shqipëria ka potenciale të mëdha në sektorin energjetik. Ne kemi filluar një proces për të krijuar the energy the Albanian energy stock market. Tregun e aksioneve është energjetik shqiptar. We very much believe dhe besojmë të vërtetë që will open a new chapter. Kjo do të hap një kapitull të ri common operation në operacionet e përbashkëta, dhe gjithashtu në bashkëpunimin me RAMA. Sa i përket sektorit të energjisë, RAMA ka thënë se që nga viti 2013, qeveria nuk ka financuar më OSHE, pasi kjo e fundit ka arritur që të mbledh një pjesë të borxheve dhe faturave të energjisë elektrike fal aksionit të ndërmarr. Ai ka thënë se janë bërë 350.000 marrëveshje mes konsumatorëve dhe OSHE-s. Duke u ndalur tek projekti TAP, RAMA ka thënë se korridori jugor i gazit është thelbësor pasi 65% e gazit kalon në përmes dhe. RAMA foli edhe për linjën e interkonjeksionit me Kosovën duke vënë theksin tek zgjidhja sa më shpejt e problemit me Serbinë.